Kampioni I botës në 82-shin, italiani Giuseppe Dossena është shprehur I gatshëm sot për të marrë në dorë frenat e kombëtares shqiptare të futbollit. Gjatë një konference për shtyp, ish-lojtari Sampdorias ka pranuar interesimin për kombëtaren tonë, por sipas tij, akoma nuk ka pasur një diskutim zyrtar në këtë pikë. Intanto è vero, c'è un allenatore, quindi io non sono qui perché sono un nuovo allenatore della squadra nazionale albanese. Io sono qui per incontrare e per parlare. Bepe ka vlerësuar me nota të larta cilësinë e kuqezinjve, duke u shprehur optimist për të ardhmen e futbollit tonë. Ai tha se është I kënaqur me ambientin e gjetur në Tiranë dhe ka vlerësuar ndihmën e qeverisë ndaj futbollit. Për krah sulmuesit Igli Tare, Dossena nuk e ka fshehur dëshirën për të qenë një shi pankineson, por duke u treguar mjaft I rezervuar në nxjerrjen e përfundimeve konkrete. Gjithsesi, vizita e tij kalon mjaft të hapura mundësitë për një hap të tillë, ku pritën vetëm vendime zyrtare. Pas takimeve me ministrin Luan Rama, Dossena kishte planifikuar edhe takime me drejtuesit e Federatës Shqiptare të Futbollit, por si përfundim, presidenti Papadopulli nuk është dukur në asnjë kontakt me të.